Me gazetarin e çështjeve dhe ekspertin e çështjeve fetare ndajmë sot në Ditar një bisedë. Zoti Ferdinand Samarxhi bashkohet me ne. Mirë se vjen. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe ju për shpresën. Doja të pyesja fillimisht zoti Samarxhi mbi rëndësinë e kësaj dite. Do të ndalemi më pas edhe tek disa data, sepse ka qenë një vit jubile 2023, por do të rikthehemi vetëm pas pak. Cilat ishin mesazhet që kanë mbizotëruar në këtë Krishtlindje? Atëre vetë, Krishtlindja është një mesazh i madh. Pasi drita që lindi mbram në Betlehem, është drita që shpëtimtari Jezu Krishti vjen që të ndriçoj krijesën e vetë njerëzore, njeriu, gjininit njerëzore, që ai të rrisi dignitetin e ti dhe integritetin njerëzor, të qenis njerëzore, që ai e u theqë si hyë bir prendje. Vetë Betlehemi, vetë lindja e Krishtit në atë kastrol të varfër, është sfiduese për vetë realitetin e kohës, që në atë kohë kastroli aftohet si që ishte realiteti i mpirë, ku e koncentrizmi i krijesës i njeriu të ishte i tillë, dhe Krishti vjen që të largoj këtë e koncentrizm, më katin, të shkataroj, dhe që ndryqoj dhe të uthejkja të një jetë të ndryquar gjithë jetën. Për e misioni Krishtit është i mramshmi që u prit në gjithë botën, që u kremtuami me solidaritet, devocion, që mira miliona njerëz mram e pa në Betlehemin, ashtu si që magën ndoqën yllin e Davidit që shkoj dhe i qoj dhe në kasonën Betlehemit dhe ata ju përgjunën këti kësaj foshni, këti princi, këti hyu, këti mbreti që lindi pra në Betlehem, duke dhuruar dhurata, duke njëzuar për vetë faktin se i vjen që do të shpëtoj botën, do të ndryqoj atë, dhe kjo ishte simboli math i vetë mesajt math ungjëllor që sjell, që soli mram Krishti, paq, mbi dhe, dhe me gjithë njerëzit, mirëdashje. Kjo ishte mesajt ungjëllor. Krishti erdi të jetoj me disë njerëzve të thjeshtë, Marijës, Josefit, gjithë buqeve, blektorve, peshkatarve, gjithë njerëzve vullnet mirë të Galilesë më akomë. Për këta dhe për këta, a i përcjolli këtë mesazh. A i lindi i thjeshtë, ashtu si duhet të jetë vetë krijesë njerëzore. A i lindi i varfër, a i që mos përbusin të varfërit. A i kërkon që në atë kasodhë që lindi i varfër me atë shpargun që i mbledh, a i kërkon që të gjenë pranë njerëzve më pafat, më smur, më të lanë mirë kësaj bote. Dhe më nevojë. Prandaj lind Krishti, Krishti kasolli e Betlehemit, çdo gjë simbolike që përcin një mesazh të madh. Dhe kjo është ideja edhe kasollës Betlehemit, edhe Krishti që vjen me të dashurinë që përcin këtë mesazh. Pra ai kërkon që urrejtja të largohet, që drita të triumfojë mbi errësirën, dashuria mbi urrejtjen të triumfojë, jeta të triumfojë mbi vdekjen. Prandaj Krishti është si thua është vizionari që e shpëton krijesën njerëzore nga mëkati. Kjo ishte mesazhi i Krishtlindjes që u kremtua mbram në gjithë botën e krishterë dhe sot në gjithë kishat e krishterë ortodokse. Zoti Samarxhi, këto Krishtlindje e gjejnë botën edhe pse ju thoni që mesazhi kryesor ai që çdo Krishtlindje përcillet në fakt është mesazhi i paqes, megjithatë këto Krishtlindje e gjejnë botën në një moment jo të pashtë, jo të sigurt, mes luftrash edhe vet qytetin e lindjes së Krishtit, Betlehemin, jo në fest. Po, vetë kundërshti të kësa jetë, pra ne Krishti vjen. Krishti vjen pikërish për të lëriru këta kundërshti që njerëzit, realiteti i pasedon. Do s'do qeni njerëzore, kresë njerëzore, realiteti ku a jeton në një komunitet saktuar, do të ndesh me këto interesat të kundërte, me këto kundërshti, me këto dhunë. Ndërsa edhe mesajëm ramë që citojë dhe Kryepiskopi edhe Monsenjor Ariandotaj, ishte që dhe këto luftra, këto përgjakje, kanë një durim. Durimi si e sprovën, sprova si e shpresën. Dhe në teknologjinë dhe në shkrimit e sheta, thuhet që atje ku pamësia njerëzore mendohet se nuk arrin, ajo vetë drita e Krishtit, pra besimi tek vetë Krishti, që si thotë unë jam jeta, në qëse më thikë, në dikti mua, unë jam jeta rruga e vërteta, atëherë njeriu posedon fuqi shprese dhe posedon fuqi një optimizm të veçantë që ai mposht këto fishësi. Dhe luftat në pikërisht në vendin ku është vendi i shejtë i gjithë botës, ku sytë janë drejtu gjithë më mbrëm, pikërisht ai Krishti për dhe vjenë. Për ne, gjithmonë, Krishti vjen që
të zvenitat mendim të gabuar të meskinitet që ka vet krijesa njerëzore, e cila mëkatoi qikur u lind, qikur Adami dhe Eva prekën atë që Zoti prekte që i tha, "Hyu, prandaj krijesa njerëzore kërkon gjithmonë të lindje të dritës, që kjo gjithmonë të rizgjoj ato ndjeje që ai të posedoi, pasaj vlera më njerëzore, më humane, më edhe mos ketë luftra për gjakje e kundërshtia dhun. Dakor, sfida ka gjithnjë, kështu që nga vitin në vit flasim vetëm për natyrën e tyre. Për njeriu duhet bëhet pjesë e perëndisë, të marrë pjesë në lindjen e Krishtit, të marrë pjesë edhe në gjallën e tij, dhe nëse ai do të marrë pjesë edhe në udhën e kryq që thuhet në Pashkë, ai do patjetër do të transfigurohet, patjetër ai do të vizioni i tij do të ndryshojë, mendimi, përgatitimi, humanizmi i tij do të jetë ndryshe. Dakor. Po lëm pas zë Samarxhi një vit jo pak të rëndësishëm, por që përkon edhe me ngjarje jubilele, themi, të këtij viti që ne shumë pak i referohemi në fakt në vendin tonë si të tilla. Tre kemi veçuar, 30 vjetori vizitës së Papa Gjon Palit të dytë, në vitin 1993 në Shqipëri, 20 vjetori i lumnimit të Nën Terezës dhe 95 vjetori i kardinal Ernest Roshan Simonit. Data jo pak të rëndësishme. Janë shumë ngjarje të mëdha që në panteonin historisë ata ndryshojnë dhe ndryshojnë gjithkohët. Dhe do të jenë krenaria, lavdia e këtij kombi. 30 vjetori i atij shehit është një nga ngjarjet më të mëdha në historinë, jo vetëm në kombin tonë, por në historinë e papatit. Papati në lëvizjet që bëjnë papët, klerikët më të lartë, pra që u thënë krishterimin për shekuish, që u ka lindur historia e njerëzimit, ata kanë vlerësuar kombin tonë për shumë arsye. Një nga arsyet e para është që ne përqafojmë krishterimin, që kur Jezusi u pagëzuar në lumin Jordan, ai shpërndau 12 apostë, i pari apostë më rëndësishëm i kishës, erdhi shembali që shkruan dhe dokumenton në letër drejtuar Romak, që thotë e përhapa krishterimi nga Jeruzalemi deri në Iliri. E dyta, atë papët, ju do dini herë historikisht tek ne, historiografia jonë, në uran tre papë që kanë tentuar të vinë në Shqipëri. Papa i parë ka tentuar të vinë në kohën e Skënderbeut për të pagëzuar Skënderbeun mbret dhe komandant të kryqëzatave, pasi Skënderbeu me fitoret e tij ndaj ordhive osmane u bë një rrugë e civilizimit evropian, një parendë historisë, ai u quajtë atlet i Krishtit dhe Papa Piu në vitin 1464 u nis për të ardhur në Shqipëri. Rrugës në Ancona, siç e dimë, ai vdiq dhe nuk arriti të vijë. Pra, ideja, vizioni i tij për ta vizituar vendin tonë, për ta bekuar këto të arbit, ishte shumë e madhe. Në vazhdimësi, erdi Papa Gjon Pali, që shtatë natë të rishë. Dhe Papa në vizitën e ti, erdi, pasi ishte lutur dy herë në tokën Itali, në Itali në Pulje dhe në Otranto, ku ishte kishte pulë dhe tokën në Otranto për të lutur, dhe si që thuhet në omelinë e ti në meshën në Otranto, ai në vitin 1810 do thoshte që sytet e zemra dhimbje nuk mund të lëmë pa hudhër syt për të tjerë atikut, ku bit e një kombi vuajnë dhe nuk kanë asnjë drejtë legjitime për besuar dhe drejtë natyrë tek Zoti. Dhe ardhja e Papës Gjon Palit, ne atëherë kemi pas fatin, unë kam qenë një nga ata që pata fatin ta moderoja atë vizitë, shkova takova atin e shejt Papa Gjon Palin në vitin 92, kur ndoshta edhe shteti nuk e ndoshta, disa nga krejt e shteti nuk mund të adinin që papët do të vinte, por ne na u dha mundësia në mjet një njohje të nga ajo që unë kishe filluar emision e fejës, dhe kishe lënë në ekran diçka, dhe ne shkuam atje të akum pa më bëmë rekognicionin, dhe ati shtetë u kënaqë shumë, dhe në fund tha që këtë vizitë do të bëjë televizion italian, se i jepte vetë edhe rëndësinë e parë, se tha, unë po dal prej parë në historinë time si papë. Unë atëherë që kishe gati 20 vjetë në ratë shaj, thash, drejtuese mi Skënder Bush papë dhe që mërë se ka vishin të ri, thash, ne mund të bëjmë ne, ati shetë se ata s'kanë, mund t'jenë më mirë, mund t'jenë shumë profesionista, po nuk e kanë edhe zemrën e zjarë dhe dashurinë që kemi ne për ju. Na bekoj, e morëm, e transmetuam një shkëlqim, dhe vizita, për ta përmbyllë shkurt, ishte që, si që tha në mitingu në kryqytet, në qytetin juaj pash fillimin i demokracisë, drejt lirisë, drejt asaj që ju mungoi për fite e tjera. Dhe më kryesore ishte se ai dhuroi kisës shqiptare 4-5 ditë e pash shqiptarë. Tu të përfundojmë këtë procesin e atisit, për këtë 30 vjetor. Jubile që ndryshon gjithmonë dhe të ndryshoj. Dakor, ne përmendëm edhe data të tjera, megjithatë janë jo pak të rëndësishme.
Pa treguar histori të gjata. 30 vjetori I lumnimit në Tiranë është një ngjarje e madhe që nga ky komb I vogël lind një bie e madhe për gjithë botën, siç ishte në Tiranë. E thën kjo nga Papa Gjon Pali në balkon e shkollës kur vizitat atë. Edhe nga dishet Papa Francesku. Pra Nën Tiranë është simboli I një krenarie lavdije të kombit tonë, një prelud lavdije. Dhe të gjitha e mbaj mend edhe fjalimin apo edhe takimin 95 vjetori kardinal Ernest Roshan Simon. Kjo është një prelud tjetër që ne mbrëm ati shtet I dhuroj tjetër një gjë kombit tonë, kur ai uroi falënderoi me kardinal Ernest Roshanin për çka ke bërë për dëshminë e madhe që ai mbijetoi komunizmit, për quajtje atë një ikon gëzim plot për krishterimin dhe që të vazhdojë këtë rrugë për gjithë ndjesinë e gjithë krishterimit. Pra një vlerësim I jashtëzakonshëm që ati shet edhe me rastin 60 vjetorit të arrestimit të kardinal Ernest Roshan Simonit në natën e Krishtlindjeve kur ai çoi një mesh për nder të ish presidenti amerikan John Kennedy që u vra tinzisht dhe ai në shenjë të një respekti për udhëheqjen e lirisë demokracisë të botës ta mesh dhe aty policia e zi sigurimi shtetit do të vinë prangat do të arrestojnë do të fillohet sinfonia e zezë e gjithë jetës së familjes kalvar vujtësh të mëdha Dakord. Zotë Samarxhi, faleminderit që na riktheve në vëmendje edhe këto ngjarje të rëndësishme, të cilat do duhet mbeten në kalendat jo vetëm të çështjeve fetare, të librave fetare, por edhe atyre të historisë së Shqipërisë. Kto e madhështojnë kombin tonë. E madhështojnë dhe na bëjnë ne si thua në arenë ndërkombëtare që jemi një komb që kemi rezatuar një ndërçim, një kandeshent dhe vazhdojmë sot edhe pse jemi një komb I vogël, të varfër, por kemi një kandeshencë, siç thashë, që kur për krishterimi lindjen e përqafund të parë. Dakor, zotë Samarxhi, faleminderit, kënaqësi shumë. Faleminderit dhe juve.